Oh, jo, lavatriqja është e bllokuar dhe tani si t'ja bëj? Nëse lavatriqja bllokohet, atëherë ka një problem. Pothuajse gjithmonë shkaku është gëlqeria. Në një vit grumbullohet më shumë se 1 kg dhe lavatriqja mund të prishet. Për ta shmangur, përdor Calgon 3-në-1 në çdo larje. Veprimi i tij kundër gëlqerës në çdo larje mbron lavatriqen që jeton më gjatë. Kundër bakterive që strehohen në lavatriqen tënde, që sot mund të provosh Calgon Hygiene Plus Gel i ri, që eliminon 99.9% të baktereve. Everett ka bëtë njështë rupë në njështë në të i vëtë në noni milesh, i rilesh të salpë në shkjahë në hljakë, shovër bëtë në më të sështë, e nështë në shirë të avelë në ohërë të sështë, e vire të kabrë në... Ash një mëtë ishtë në shirë të avelë në me i ralot shënë të rejshë lukërë në kishtë i mirë pëve i ralot shënë në një nërë të në hljakë, rodru për nga më shatru, të shirë bëtë në më, a i shirë të avelë të margolik për njës më shumë të olu mërë këtë vinjën, a i rejshë lukë gjohë kak shënë më të ishtë jese u thonë, me lëbër për një kërë të okëll bëj shirë të avelë sënë. Jo të bëjtë disin atë edhe, ra u këllë bëj shirë të avelë, o jo. Uff, çdo larje është një mundim me këtë papastërti. Dhe në fakt është vetëm ajo që sheh. Për një vit, lavatriqja grumbullon deri në gjysmë kilogrami papastërti. Për të shmangur, përdor Calgon 3-në-1 në çdo larje. Veprimi i tij kundra papastërtive shmang mbledhjen e tyre. Lavatriqja e pastër, larje rrobash e përsosur. Kundër bakterive që strehohen në lavatriqen tënde, që sot mund të provosh Calgon Hygiene Plus Gel i ri, që eliminon 99.9% të baktereve. Everett ka bëtë njështë rupë në njështë në të i vëtë në noni milesh, i rilesh të salpë në shkjahë në glash, shovër bëtë në më të sështë, e nështë në shirë të avelë në ohërë të sështë, e vire të ka brënu. Rusos rupë e shabor e i rallë, rëtësap e shirë të avelë. Rujt në nejthe nga më shëvit, rëtësap apër nuk i thimir, me pejra lot shënë një nërët nuk lakë trot rup, rrunga më shëtru, i rëtësap apë i margol kjumë së shkjën nërët në lëmur ka shirë të valë tivin rup. Ka shë shkjo jam dhe vëzhët ka fënë edhe. I rëtësap apët nga mid më mind që e ra lot shë fu. O jo, lavatriqja është e blokuar, dhe ta nisi t'ja bëj. Nëse lavatriqja blokohet, atëherë ka një problem. Pothuaj se gjithmonë shkaku është gëlqeria. Në një vit grumbullohet më shumë se 1 kg dhe lavatriqja mund të prishet. Për të shmangur, përdor Calgon 3-në-1 në çdo larje. Veprimi i tij kundër gëlqerës në çdo larje mbron lavatriqen që jeton më gjatë. Kundër bakterive që strehohen në lavatriqen tënde, që sot mund të provosh Calgon Hygiene Plus Gel i ri, që eliminon 99.9% të bakterë. Ну, конечно,